me u dorëzu në situatën e pa nuk mundesh. Prandaj njëri ja del, po marrim udhëzime që shmja dal. Ja del kur e bën jetë me bë mirë. Ja del kur menon për të mirë, ja del. Ja del kur munosh edhe përpjekësh edhe jap mundin disa herë. Pagun për këtë çështje, me mundin, lodhjen, angazhimin tënd, edhe me Allah t'ja del. Patjetër ja del. Nëse në Allah në mbështetesh, edhe i merr sebepet e duhura. Mirë më u dorëzu, me thonë më njëre, jo Allah unë smoj, Allah unë s'di, Allah unë kështu, të kish me ardhi kush me më nimu, kështu s'kryen punë. Një duhet vetë më munu. Tani, kur mbështetet për muri, s'ka, do mon aftësi vetë, normal. Për që ata janë shok, familja, miqësia, me indihmu njëri tjetrit. Mirë po, nuk duhet njëri më mbështet veç e dikush. Duhesh vetë më munu, duhesh vetë më përpjek. Pastaj, me kërku ndihmën e dikujt. Islami e lufton dembelin, e lufton njeriu parazit, i cili rrin dhe pret dikush me ushqy, dikush me veshmbath, dikush me kujdes për ta, dikush me majtë, ai me prit që dikush me nuse, valla unë smoj, pse nuk mundesh? E keni pa për shkak njerëz të vëzë nga njëre shinë për video të saktuara, shinë në shtatë njëtë e përdeshme, njerëz që kanë për shembull kanë aftësi të kufizuara. I ka do të meta, që ashtu nuk është komplet i shëndosh. Megjithatë përpjeket, munohet, jep mundin, kryen punë të saktuara. Ndaj ka njerëz që të verbët, për shembull, mirë po ka mësu përmensh çështje kanë kryer fakultete qashtu, tu e një dikon, tu e lexu, ka një përpara. Ty Allah t'i kep sytë e veshte, pse nuk mëson, nuk lexon, nuk përparan e kështu me radhë. Ndaj nuk duhet njëri më dorëzu, por duhet që më munu gjithmonë me bo mire, gjithmonë më angazhu.